Duat përshëndes me njerë zotin Milaim Zeka, analist, njohës i zhvillimeve politike në Kosovë, por jo vetëm që na bashkohet sot për mes Skype-it, në këto komunikim të drejt për drejt. Zotin Zeka, faleminderit për kontuaj dhe që jeni sot me ne. Faleminderit juve. Në fakt e kisha menduar që të gjithë bisedën të ndërtojmë mbi gjithçka që po ndodh në Kosovë, por sigurisht nuk mund të ri pa ju marr një mendim e pa ju kërkuar një analizë të zhvillimeve më të fundit politike në Shqipëri. Kemi tashmë një president të ri, zoti Bajram Begaj, pati shumë vërejtja po diskutime apo kritika në fakt në lidhje me fjalimin e tij të parë, nuk u përmend shumë Kosova dhe marrëdhënia me Kosovën në vijë, megjithatë shumë edhe u munduan ta justifikojnë me faktin që ishte vetëm fjalimi i parë politik i presidentit të ri. Ju si e pat? Shikoni, fjalimet e presidentëve në Shqipëri, kush do qofshin ata, nuk i ndihmojnë Kosovës. Kosovës i ndihmon angazhimi tyre lufta diplomatike. Por në anën tjetër dëshiroj të them diçka që opozita në Shqipëri ka zgjedhur një strategji totalisht të gabuar për ta dobësuar gjoja e Edi Ramën, pasi që Kosova nuk luan kurfar roli në zhvillimet politike në Shqipëri dhe qytetari i Shqipërisë nuk është fare i preokupuar as me Ballkanin e hapur, as me Vučićin, as me fjalimet e presidentëve në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë, në kohën kur qytetarët në Shqipëri dhe në Kosovë kanë vetëm një strategji, vetëm një ëndër, vetëm një stër mundim të brendshëm se si me ikë prej vendit tyre dhe me shku dikun brenda Bashkimit Evropian për gjetë rehati, qetësi, punë, perspektivë minimalisht për fëmijët e tyre. Kështu që kjo strategjia e opozitës se jo Edi Rama u bashku me Vučićin, jo Edi Rama donë me shqit Shqiprinë e Kosovën për mes Balkanit hapur, kjo është një strategji foshnjore dhe në anën tjetër edhe disa opinionist të rangut të zonjes Meri në Shqipëri, ose si që kemi ne një burdushin në Kosovë, e munduan me hapë edhe urrejtjen mes Shqipërisë dhe Kosovës. Dhe po e përfundoj, ka budallin t'il me bollek në gjithë botën. Sot, para se t'lidheshim bashkë, po e lexoja një multimiliarder në Brazil, i cili po e vorroste makinën e tij me mendimin se do t'a vozis në botën tjetër. Përderisa kemi budallin t'il me bollek në gjithë botën, atëre këta edhe mundohen me hapu rrejtjen mes Tiranës dhe Prishtinës, për mes Balkanit hapur, për mes gjoja e njërimit Kosovës e tjera tjera. Strategjia gabuar e opozitës, po debatet e javës së shkuar për miratimin e rezolutës në kuvendin e Shqipërisë për ndryshimin e raportit të ish senatorit zviceran Dik Marti, qeveria shqiptare pret në shtatore dhe një ndjesë nga Këshilli i Evropës. Ju çfarë prisin dhe si komentoni ndërkohë reagimet e vakta të qeverisë Prishtinës në lidhje me këtë rezolut? Shikoni, e para, qeveria e Partisë Demokratike, për ata që nuk i kalen memoria totalisht, po flas për analist, opinionist, gazetar, politikan, me sa unë mbajnë mend, qeveria e Partisë Demokratike në Shqipëri e ka pasur pushtetin deri në vitin 2009. Unë kam një pyetje për Lulzim Bashën dhe për gjithë krerët e Partisë Demokratike dhe për Sali Berishën. Ku ishin këta deri në vitin 2009 që nuk dënuan genocidin në Srebrenicë ose genocidin e Miloševićit në Kosovë? Po flas prej një pozicioni sepse unë personalisht vin nga një fshat ku të gjithë njerëzit mund të futen në Google dhe të shikojnë masakrën më të tmerrshme që ka ndodhur gjatë kohës luftës kundër Miloševićit, ka ndodhur në fshatin tim në Obri, me familjen Delijaj, ku edhe ish sekretarja shtetit Albright ka hyrë me fotografi të kësaj familje në Kongresin Amerikan, ku forcat serbe i kanë mbushur një bebe biberonin me gjakun e gjoksit nënës saj dhe kanë masakru dikun totalisht bashk familjarë të mi, bashk fshatarë të mi. I kam 120 vetë të vrarë, të masakruar, në mesin e tyre kam edhe nënën,
e cila akoma vazhdon të jetë e zhdukur. Pra kur un i cili edhe kam lënë Suedin rehati në radio televizionin suedez dhe më kthy në luft, nuk flas me kaq urrejtje ndaj Serbis, sepse unë nuk e kam për retorik të votave, po flas për një politikë reale, atëre këta për me mbulu të kaluarën e tyre, për të mbuluar të kaluarën e tyre, janë duke u paraqitur si superhero, superpatriot, kur ne e dim që të gjithë udhëhecit e luftës të Kosovës në Shqipërinë e kaluar janë burgos, madje kemi edhe njerëz të zhdukur në Shqipëri, siç është rasti i Remzi Hoxhës. Nëse kthehemi te Vjosa Osmani dhe te Albin Kurti, këta janë dy politikantë cilët për 120 vitet e fundit kanë prodhuar më shumë ti urrejtje mes Kosovës dhe Shqipërisë, dhe Kosova e Shqipëria s'kan pas kaq marrëdhënie të këqija as në kohën e Ahmet Zogut, as në kohën e Hitlerit e Benito Mussolinit, por as në kohën e Enver Hoxhës. Do thot, Albin Kurti erdhi në pozicionin e kryeministri, duke qenë kryeministri zgjedhur, erdhi dhe morri pjesë në fushatë elektorale në Shqipëri. Madje edhe Vjosa Osmani, si nxënëse e Enver Hoxhës, në një samit që u mbajt në Greqi, i eliminoi të gjitha fotografit me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Më lejoni të pyes edhe për diçka të fundit, zoti Zeka, në lidhje me opozitën përsërin në Shqipëri, rikthimin e Ilir Metës, tashmë në politikën aktive, por edhe atë të Cali Berishës pak kohë më parë, mbi të cilin rëndojnë edhe dy nongrata, ajo Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe tashmë e Britanisë së Madhe. Çfarë do duhet të presim? Ju çfarë parashikoni, duke qenë një njohës i mirë i zhvillimeve edhe në Tiranën zyrtare për vesën Prishtinë? Une vazhdimisht edhe në intervistat e kaluara tek A dyshi e kam thënë dhe po eri përsëris që Sali Berisha e fiton luftën e brendshme dhe Lulzim Bashës ka pas shans teorike për të fitu betejën kundër Sali Berishës. Por nuk i nevojitet Partisë Demokratike të Shqipërisë mbështetja për Sali Berishën, as Sali Berishës nuk i nevojitet mbështetja e gjithë elektoratit. Unë po të isha në vendin e ti, si kur 3 milion shqiptarë të më votonin, si kur 3 milion shqiptarë të vinin stadionet të ngritëshin këmbë për parameje, duke e ditur që beteja me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk mund të fitohet, e as beteja tani me Britaninë e Madhe, Sali Berisha dhe Ilir Meta për të ndihmu procesin e demokracisë në Shqipëri, dhe për ta dobësu Edi Ramën, kanë vetëm një rrugë që të largohen nga skena politike. Dikun besoj në vitin 1993-94, kam bërë në Suedi një intervist me Gjeniun e Letrave Shqipe me Ismail Kadaren për llogarit radio televizionit suedez, dhe kur nuk e harroj një deklarat të ti lidhur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa dëgjoni lajm, Amerika edhe kur gabon, nuk gabon. Do thotë, kjo është një thënie epike e një njeriu të mençur, që një vend i cili ka qenë përcaktues i ekzistencës tonë biologjike, siç është Amerika, zbashku me Britaninë e Madhe, ne nuk kemi pse fërkohemi me ta, dhe ju e dini që edhe luftën kundër Miloševićit, ne e fituam falë Britanisë të Madhe, falë Tony Blairit, i cili shkoi dhe e bindi Bill Clintonin për të bombardu Slobodan Miloševićin. Kështu që Ilir Meta, po të më kishte mu këshiltar, edhe Sali Berisha, do t'ju preferoja që të largoheshin nga skena politike, e mbase Shtetet e Bashkuara dhe Britania Madhe edhe vendet e Bashkimit Evropian nuk do merreshin më me ta.
D'akord, zhvendosemi nga zhvillimet në Tiranë tek ato në Prishtinë, për cilat ishte edhe ftesa për zotin Zeka. Në fakt, do doja që këtë biset ta fokusonim tek politika e jashtme, e cila ka qenë vazhdimisht edhe përgjatë këtij sesioni parlamentar në fokus të debatit politik në Kuvendin e Kosovës me opozitën, që vazhdimisht kërkon rezultate nga ana e saj. Qeveria nuk i ka këto rezultate, me Albin Kurtin, i cili edhe përpara zgjedhjeve kishte cilësuar në fakt politikën e jashtme jo si prioritet të qeverisë. Jo më kote mora spundon për këtë biset, zoti Zeka, nisur edhe nga një intervist që ju keni publikuar në rrjetet tuaja sociale të ish ambasadorit të OSBE-s në Kosovë, zotit William Walker, i cili flet për zhgënjimin e tij ndaj qeverisë Albin Kurtit, kur thotë se marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës nën udhëheqjen e qeverisë Kurti nuk janë më siç kanë qenë në të kaluarën, teksa flet për një rënje në mirëkuptimin e të dy palëve. Jo më kote citova zotin Walker, edhe ju vet personalisht nuk i keni shmangur kritikat kohët e fundit hapur kur flitet për diplomacinë e Kosovës, por duhet ta nis nga një pyetje e drejt për drejt dhe më pas ndalemi konkretisht. Në kohën kur qoftë edhe për shkak të luftës në Ukrainë, Bashkimi Evropian i ka kushtuar një vëmendje të shtuar çështjeve të integrimit dhe zgjerimit, përfshirë këtu edhe Ballkanin Perëndimor, Kosova duket e vetmja që ka mbetur në vend numero. Kjo për fajt të kujt? Të vetë BE-s apo të Prishtinës zyrtare? E, Denisa, para disa javësh u desh që të shpërthenin ujrat e zeza në teatrin kombëtar të Prishtinës për të pa qeveria, Ministria Kulturës, se në çfarë gjendje të mirueshme është teatri kombëtar atje. U dash lufta e Ukrainës, që pjesa intelektuale, elita intelektuale botërore, perëndimore, politikanë të ndryshëm, për të pa se në çfarë kazani të ujrave të zeza e kishte futur Rusia Bashkimin Evropian. Dhe imagjinoni që kancelarë të ndryshëm gjerman, duke filluar nga Schröder e të tjerë, kanë qenë vegla të Rusisë dhe të Putinit. Mbi bazën e ndikimit të jashtëzakonshëm të gazit rus, mbi fuqin marramendse që ushtronte Rusia mbi ekonominë e Bashkimit Evropian, u kriju edhe kjo rezoluta e famshme e Dick Martit edhe gjykata speciale. Për të ardhur tek Ministria e Punëve të Jashtme të Kosovës, mos harroni diçka që besoj do duhet ishte pak temë për mediat në Shqipëri. Ne sot kemi në kryet Ministrisë së Punëve të Jashtme një vajzë e cila është rritur në prehrin e Enver Hoxhës. Ne mund të gjeni në film, edhe unë e kam, do me thonë, në video incizime, në atë paradën e famshme të një majtë ku Enver Hoxha i merë ato karajnfilat për 75 vjetorin e ti, cilat ja kësha dërgu në vitin 1983, në nësjetullën e Enver Hoxhës është Donika Gërvala. Dhe kjo, duke qenë ai personazhi tipik i Vaclav Havelit, i cili thot që komunistat antikomunist janë pjela ma e ndyre njerëzimit, kjo duke tentu për të ambullu të kaluarën e saj, e ka degradu me themel Ministrin e Punëve të Jashtme. Dhe kjo ka prodhu vetëm skandale, skandale, skandale. Sot Ministria e Punëve të Jashtme të Kosovës, jo që nuk ka bën ndonjë punë të hajrit me vendet e Bashkimit Evropian, por nuk ka marrëdhënie fare të mira, qoftë edhe me Republikën e Shqipërisë, me Ministrinë e Punëve të Jashtme të Republikës së Shqipërisë, apo të Malit Zi dhe të Maqedonisë, ku dominojnë, domethënë, shqiptarë. Kështu që ne jemi duke numru në vend, faktikisht, nuk kemi asnjë njohje, nuk kemi asnjë levizje diplomatike, dhe prej që ka ardhë në pushtet Donika Gërvala dhe Vjosa Osmani, do të mbahen mend që kanë prodhu vetëm urrejtje ndaj ish krerëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, por edhe ndaj Shqipërisë, edhe ndaj kryeministrit Malazez, aktual që janë shqiptar, Driton Abazovic. Por edhe pse Kosova nuk po avancon në njohje të reja nga ana tjetër, Prishtina i druhet ofensivës paralajmëruar nga
Beogradi për tërheqje të njohjeve? Shiko, Albin Kurti, Vjosa Osmani, Donika Gërvala e ndin veten komod, sepse janë shumë të bindur që këto janë vetëm kërcnime, në prag gjithmonë sarë Serbia ka zgjedhjet brendshme përdoret kjo retorika kundër Kosovës, por përderi sa ne kemi një shtetje tjera konstituarat e Amerikës, përderi sa diplomat të fuqishëm, evropian dhe botror janë angazhu për dialogun Kosovë-Serbi, unë nuk mendoj që do të kemi tërheqje të njëjë. Në anën tjetër, sot po të rastin të lexoja një intervistë në gazetën Blitz të krye diplomatit Christopher Hill, që tani është ambasador i Shtetet Bashkuara të Amerikës në Beograd, e që është njëri prej arkitektëve kryesor të pavarësisë Kosovës, njëri nga miqtë më të mëdhaj të ish presidentit Rugova, a i bëri një kritikë shumë të madhe në raport me ngjitjen e dialogut. Dhe status quo-ja e Kosovës, e kanë thonë hapur Amerikanë, i shkon për shtati vetëm Rusisë. Kështu që Albin Kurti duke thënë që nuk do tjetë prioritet dialogu, tani ka ngjitë, sepse po e shetë që prioritet mbi gjitha prioritetet, de facto është dialogu Prishtinë-Beograd. Kur ne mbetemi në fakt në pritje të një takimi të mundshëm, Kurti Vučić, për cilin nuk ka gjë asa që të ndodhë, të paktën tani afër, jo, Albin Kurti vëmendjen e ka zhvendosur kohët e fundit tek Athina zyrtare me një vizitë që atje ka zgjatur plot nën ditë. Të agjendën kur nuk e mësuam, por kur u kthye, kreu i qeverisë sinjalizoi se raportet mes të dy vendeve kanë avancuar në një pikë mjaft interesante, por nuk konfirmoi se njohja mund të ndodhë së shpejti. Si mendoni ju, ishte vërtet për këtë çështje që ndrimi gjatë atje apo konfirmohen kështu akuzat e opozitës se Kurti ishte në Greqi për turizëm, njësoj si edhe një vit më parë fundja? Unë kisha me shpallë, kisha me bën një lojsh për blyse me deklaratën e kryeministrit Kurti, në qoftë se ndonjë gazetar dikun mund të më gjej që në historinë politike të ndonjë vendin botë ka ndodhë që një kryeministër të thotë pas 9 ditë vizite në Greqi, u kthyr në Kosovë dhe tha, kam taku shumë biznesmen në Greqi, por më duhet të mbaj sekret sepse armiqt punojnë. Kjo është, du me thonë, një deklaratë, nuk po themë kështu superkomuniste, por është një deklaratë e çuditërave të Albin Kurtit, i cili nuk është i vetëdijshëm që në momentin kur ky hyn në territorin e Greqisë, shërbimi sekret grek dhe jo vetëm, jo që i kontrollojnë çdo takim të mundshëm, jo që e filmojnë për çdo takim të mundshëm, por ju garantoj që ja kontrollojnë edhe sasinë e sheqerit në urinë. Kështu që ky njeri, duke e kuptu vetëdijen nën minimale, do më thonë në nivelin mesatar qytetarëve të Republikës së Kosovës, ky kthehet edhe fillon pastaj me lujt me ato teoritë e konspiracionit, se unë kam taku biznesmen, por nuk du të bëj publike nga që armiqt të punojnë. Qysh kanë punu armiqt në kohën e Enver Hoxhës? Dhe për ta mbyllur, zoti Zeka, prisni një lajm të mirë, le të themi këtë vjesht, sa i takon çështjes së liberalizimit të vizave, ndonse jo si një nga sukseset më të mëdha të qeverisë Kurti, por edhe si një detyrim ndoshta i Brukselit, karshi Prishtinës zyrtare në kaq vite prej së cilës kërkohet liberalizimi i vizave si vendi i vetëm në Ballkanin mbetur i izoluar. Denisa, e para për dialogun, mos harro diçka që ne kemi nevoj që të përfundoj dialogu me Serbinë. Jo, Serbia, dhe më thonë, nuk ka kur farë përfitimesh materiale prej neve, ne nuk përbejmë kur farë faktori, si të them, frenus për zhvillimin e Serbisë ose për rrugën integruse të Serbisë drejt bashkimit evropian. Sa i përket mos liberalizimit vizave, mos harroni që
e Brukseli ka pos një qasje raciste në raport me shqiptarët e Kosovës, ka pos dhu dëshmu edhe qasja super raciste në raport me Shqiprin, dhe ju garantoj që si kur të mos ndodhë të lufta e Ukrajines, e Shqipria dhe Macedonia nuk kishin me marë, do me thonë, nuk kishin me hapë negociatat për hyrje në bashkimin evropian, pasi që ne të gjitha takimet që i kam me diplomat, me gazetar, botror, dhe sarë që atyre ju paracite mund si suedez, dhe sarë që ata i pin 2-3 gota raki ose birra, 2-3 birra, fillojnë me qenë original dhe fillojnë me fol me një racizëm ekstrem ndaj Shqipërisë, Kosovës dhe Macedonisë, sepse na konsiderojnë si vend musliman. Dhe mos harroni që sot bota është duke bërë një luftë fetare. Sot do thotë në për botë flitet me një... Shikon, gjitha partit e ekstremit të djathtë, për shembul edhe kjo partia fashiste tani në Itali, që do i kemi zgjedhjet, po janë në rritje sipër. E njëta gjo pëndodhë edhe në Francë, njëta gjo pëndodhë në vendin ma demokratik të botës që është Suedia. Dëmën, partit raciste që janë kundër të hujve, mjafton të thush dikuj që kjo pjesë e këti popullë janë musliman, ka një urrejtje të jashtëzakonshme ndaj muslimanve. Prandaj shpresoj që lufta në Ukrainë e ka kthjell pak mendjen e byrokratëve të Brukselit dhe e shohin që e mira e Evropës është integrimi i kombit shqiptar brenda bashkimit evropian dhe unë shpresoj që liberalizimi do të ndodhë me rastin e krishtlindjes diku në muajin dhjetor. Dhe në janar qytetarët të Republikës të Kosovës do të lëvizin pa viza. E shpresojmë dhe ne këtë, megjithatë muaj të tërë kemi përpara, do të mund t'i bëjmë dhe analizat të tjera. Zoti Zeka, faleminderit për kohën tuaj, si gjithë një kënaqësi bisedat me ju dhe pushimet mbara. Faleminderit shumë, Denis. Faleminderit.